Prindi ka vdek 2014. Prindi ka vujt ana shumë prej kancerit. Unë për prindin çdo ditë mërzitna. Unë rri halon familje të nona. Kuptohet, na jemi domethënë jemi 3 vëllezër edhe 2 motra. Motra është e vogla. Unë jam fëmia më e vogël, po tash pi motra po i bën me thonë me vogla, është në Kanada. Motra tjetër Leonora është në Kanada, Lendita është në Podujev. Tu jetu me fëmijën, ka 2 fëmijë dhe një djalë. Burrin e ka në Gjermani që edhe ajo shpejt do të na largohet, pak po na mërzit dorën zemër, se e kemi pas veç ato si motër edhe për gjithçka afër tuan me to, pak është e vërtet që na mërzit kur të shkon, po është pjesë e jetës që duhet më bashkua ajo burrit vet atje. A je më i lidhur me motrat apo me vllazën? Se di, unë jam me të gjithë. Jam me të gjithë, domethënë, edhe me motra jam, s'po di motra, po mendoj edhe hallin që e kam këtu në fushë Kosovë, gjithmonë ka femnimi jam dyqysh më i lidh, për arsye se di mendoj që du më ju dhon më shumë hapësirë që i ka. Prindi ka vdek 2014 prej kësaj smundje, inshallah pigjinet i laçi edhe krejt ata që janë smut prej asaj smundje dhor Zoti i shëron. Unë kam gjatë shumë pi prindit. I kam gjatë edhe nga dukja, po edhe me disa veti. Domethënë prindi ka ditë shumë mirë me vizatu, njëjtën di edhe vetë me vizatu shumë mirë. Ai ka dash shumë futbollin edhe ka pëlqyer me kon futboller, njëjtin e kom trashëguar, njëjtin asaj asoj s'kena mujtë. S'keni mujtë të qenë futbollera? S'kena mujtë të qenë futbollera, po nashta atje nere. Jetën tjetër. Po, okay. Edhe prindi ka vujt ana shumë prej kancerit, edhe e ka dash jetën shumë. Po nuk e ran është kur mundohesh mi jam shef që nuk ki smundje të ranë edhe ti po shërohesh, po është e pamundshme, a bëdim. Është e ranë kur dikush e do shumë jetën edhe ai ka qenë tip që ai ka kqyr shumë eksplorer. Domethënë ajo ka në gjendje me spjegu shumë për NASA, për botën e egër, ka kqyr shumë, është interesant, ka kqyr shumë filma dhe shumë qitë pjesën e dokumentare që ta. Po Zoti nuk dashni ma shumë me na lënë me neve dhe ai na ka mërzit shumë edhe dorën zemër për vdekjes së tij, diqysh nuk është që çdo sen që arriti në jetë ose çdo sen që bëjmë diçka në familje, ai pak na kalon një farë. Atë na mërzitit për ditë dikush flet me kohën, jo unë po mendoj që me kohën mërzia prindit të urënu diqysh, se di unë për prindin çdo ditë mërzitna, edhe çdo ditë lutna për ta, edhe nuk e di, është pak e rëndë. Shpresoj që babi është në një vend shumë të bukur qëtash, edhe sigurt është tuna po, edhe të tonë Adnan je shumë i mirë, edhe për djalin që e ka bu sot, se ti për me je shumë një njeri shumë i mrekullueshëm, ju që të kom shok, po seriozisht, nështë api njerëzve që ja kom nisur në karrierës shumë ama ti, me thonë që me ty e kom shoqënin mas shumë ti pi shumicës. Mos më mërzit ashtë edhe mu. Se ta, hajde vëndrojnë atem. Hajde ndrojnë atem.